Mirë se erdhe dashur në studio dhe mirë se u kthyeve me një koncert në Prishtinë. Faleminderit shumë. Kënaqësi e madhe të të kem sot në studio. Faleminderit shumë. Eja, të lutem dhe ndihu përfundimisht si në shtëpinë tënde. Absolutisht, prej fillimit. Më thuaj fillimisht si kalove mbrëm, ne e pam edhe materialin përgatitur nga Biondina, i gjithë publiku në këmbë pas performancës tënde. Si ishte ndjenja para publikut dhe si ishte kthimi në Dam Festival pas 10 vjetëve? Normal, gjithmonë është satisfakcion kur kthehesh në një festival të tillë si Dam, e sidomos mbas 10 viteve me gjitha ato gjëra që kanë ndodhur në ndërkohë në karrierën time. Bukur, ishte në përgjithësi shumë bukur. Unë me programin që kam përzgjedh, normalisht kryesisht jam mësuar me role operistike, pjesë, domethënë të më shumë operistike botërore, jo shqiptare. Por që e kam shiju aq shumë, nuk e prisja, do më thonë. Akoma më shumë, kur publikun e shisha që shumicën e kongve i dishën e këndojshin bashkë me mu, një ndjenjë shumë e bukur. Kras rukëtimit në skena të mëdha botërore, që është ndjesja me para publiku tëndë, para familjarve tu, para njerëzve që të kam përcjellë ndoshta prej ditës parë, kur ke dojnë skenë? E vërtit, është tjetër ndjenjë, është një farë përgjithsie, një ndjenjë ndryshe, mendoj që dush me qenë në superlativa para tyne, të njëjtë në kohë sepse ata e kam pritshmërit e tila. Kështu që është super përgjithsi, po dhe e din që mbështetja më e madhe në publik është aty, kështu që është e bukur, ndjenja përgjithsi është e bukur. E veçantë, nuk e ki atë komunikim, nuk e ndjenë në përgjithsi komunikimin jashtë vendit, në qoftë, vetëm nëse e din që disa prej familjarëve tu janë aty, po kjo është diçka tjetër. Lasim pak për rëndësin e bashkëpunimet me Festivalin Dam, duke qenë se Festivali Dam është ai që të soli këtë herë para publikut në Prishtinë, por edhe programin, duke qenë se pos muzikës tradicionali që the, pati edhe muzikë klasike. Po, do më thonë, kryesisht ka qenë muzikë klasike tradicionale, do më thonë, kanë qenë kuartetet të shkruara nga Spala e pare, Opera Basti, të gjitha këto janë të aranzhuara prej ti edhe muzika shqipe ka tingluar një trajtim pak më ndryshe, të më thonë. E trajtuar me më shumë dështa kujdes edhe prej dikuj që realisht nuk është që e ka burimi nga vendion. Edhe janë shumë më të rafinuara ndështa dhe për atë tinglojnë akoma më klasike. Kështu që mendoj që për zgjedhja e programit ka qenë i larmishëm, duhet të theksoj këtu pa tjetër profesorin Balton Beqiri që ka aranzhuar dy këngët e Muarem Qenës, O Vendi Jem edhe Lam Të Mirë, që për publikën ishin shumë, dhe më thonë, të këndshme për ta, zime që ishin këngë që i ndëgjojmë gjithandej. Edhe atë, dhe më thonë, aranzhimin që e ka bërë, ka qenë pikrisht për Venecia, kur ne e jemi krijuar pak a shumë ansambli edhe unë jam ftuar që t'jem pjesë të tyre. Kjo sepse ishim në Bienali atje, edhe një kërkes e shpejt, po që u realizuan, sikur se profesori Balton din me një herë me, dhe më thonë, me zgjedh problemin. Kështu që duhet i falenderojmë pa mas për këtë dhurat që nga ka bërë. Në fakt të përmendë Venecian edhe atje u prezentuat me këto perla shqiptare, nëse nuk a bëjë është tjera e parë që prezentuajni me një formacion të tilë, sigur edhe me një interpretim të tilë të këngëve shqiptare. Shumë e vërtet, unë kure mora ftesën nga Abigail Avoshtina, tani më drejtoreshtë të atrit të operas atje, isha u gëzova shumë fillimisht, sepse ishte Venecia dhe ishte Chiesa de la Pietà, një perlë atje prej kishave më të famshme të vendit, ku daton të edhe në shekullin 15, kur është ndërtuar edhe kur Vivaldi ishte mësues në atë vend, më tonë monumentale si vend ku duhet performonim. Edhe pas taj arsua pëse umlodhëm, përfaqësonim të dyja, kuarteti Shqipërin, ndërsa unë Kosovën për Bienalin e Venecias në hapjen edhe prezentimin e këtyre dy shteteve. Normalisht që duhet paraqitet programi jonë shqiptar, edhe përzgjedhja ishte paka shumë e këngëve prej meje, kuarteteve solo që kishë, pjesëve solo, kuartete që ka luajtur pazërin, ishte e përzgjedhur nga ta. Edhe krejt kjo, i pëlqeu Dardoani si ide, edhe pastaj morëm me një herë ftesën që t'jemi pjesë e festivalit dhe sigurisht me shumë kënaqësi me zi kemi prit me performu të shtunën.
Artistët gjithmonë janë të lehtë në bashkëpunim, por çu mund të themi që ishte me kuartetin bashkëpunimi duke qenë se dy vende shqipfolse në një vend të huaj me një performancë, me një koncert. Nuk ishte e lehtë, jo pse do të thonë e lehtë puna e organizimit, sepse në interpretim ishte shumë e lehtë. Thjesht Gjoani, njëri prej violinistëve, jeton në Venecia dhe punon në La Fenice, njëri prej teatrove më të famshëm në Itali. Punon në orkestër dhe duhet ta prisnim gjithmonë atë që të jemi pjesë komplet, do të thonë të ishim bashkarisht në këtë projekt. Edhe për dy provat e fundit kanë qenë atje dhe ne kishim bërë gjithë punën kënej, kështu që kjo pjesa praktike, puna, provat që zakonisht kërkojnë pak më shumë, jemi mobilizuar që mirë dhe kemi komuniku shumë letë dhe tingloj ashtu si tingloj, por që kur u këthujem pastaj patë edhe disa peripeci që për Gjoanin gjithashtu për fat të keqë në moment të fundit është dhe ashtë anullohet dhe të në ndihmoj Visarit, Visar Kuqi, violinisti jonë, i cili e zavëndsoj Gjoanin për fat të keqë për shkak të anullimit të aeroplanit që aji pati vazhdimisht për dy ditë të tëra. Dhe më thonë me këto ndryshime që apo ndodhin në aeroport, grevë, aurie, tjera, patë shumë vështirë të arrinte në koncert. Kështu që gjithmonë ka situata të tila. Me gjithat artistët e kanë këtë bëjmë rekullin në momentet e fundit. Kur je profesionist, do më thonë, je i tila dhe normalisht që gjithë shka funksionon. Në Visari është treguar jashtë zakonisht shumë. Në ndihmoj shumë, e shpëtoj projektin dhe t'ingloj ashtu si që t'ingloj. Kjo është të rëndësishme. Por, sigurisht, lëvizjet e tua në përvendet të ndryshme nuk kanë të ndalur, gjithmonë me performanca fantastike që më pas bëjnë edhe të tjera t'i komentojnë për një kohë të gjatë. Njëjtisht edhe në Poloni, u këtheve në muaj në mars atje, në një vend që po më duke të shbërë si shtëpia jote e dytë, Për momentin po ndërshta për shkak të Tais, që veç janë pjesë e produksionit edhe Sahara jo për sëritet, unë jam aty, sepse kontratat janë të tila. Po, është shëndru në një teatr shumë, të më thonë, i rehat shumë për të komunikuar, performuar, njerëzit tani më po më njohin, të më thonë, ka kërkesa për projekte tjera, për produksionet të reja që do të vinë nga shtatori, kështu që është jashtë zakonisht bukur atje, është orkestri është fantastik, dirigenti, kolegët, është një atmosferë shumë e mirë pune. Në fakt, tash kur këthej është pak pas në kohë, Besa, dhe kujton krejt rukëtimin tënë që shprej fillimit, një vajzë nga Kosova, që gjithë qka e nisi fillimisht në Kosovë, për me i pushtu më pas skenat në ndërkomtare. Sot, në këtë nivel që jemi, në këtë biset që po e flasim, që shë kujton dështa krejt këtë rukë dhe krejt këtë përfacim të ndin, sepse fundit ne krenuemi me gjithë përfacim që ti e bëjë në skenat ndërkomtare. Faleminderit shumë. Sigurisht, po mendoj që punë. Krejt ajo që e ka karakterizu këtë rukëtimin tim, ka qenë punë, shumë vullnet. Shumë vullnet, dhe më tonë, në krejt këtë rukë që e kam bo, me gjithatër udhime, leksione, ushtrime, prova. Dhe më gati, mund të them, për 5 vite kam qenë kryesisht rukë vetëm, për të shkuar, të marë leksione, ushtra, për gati të rolet reja, provat që zgjasin në 5-6 javë, kur kemi qenë për shembull në Poloni, në Tais, zgjarnin shumë, edhe shumë sakrificë, po kur ka knajtësi në punën tanë, kur është diçka që t'i e donë shumë, mandeja jo shëndrohet në punë të letë. Kur mbaron që s'ka sigurisht. Kur përfundojnë, realisht të gjitha. Por, ku është vendi momentalisht që të flanë shpirti, nëse mund të themi, saj përket interpretimit, skenës, edhe gjithë shka tjetër, në këtë periudhë, në këtë ku? Nështëta nuk i kisha përcaktu si vend, por kisha thonë që në opera është diçka që unë, po ndihem shumë më rehat, kur interpretoj një rol të tërë, të më thonë. Aty jam unë, edhe di që jam 100% të përkushtume në realizimin, dhe të më thonë, realizimin jo vetëm të personajit, po dhe karakterit saj, dhe mënyrë se si ajo interpreton, se si mendon, etjera, është një fazë ku tani e sheh pak më ndryshe gjithë procesin, edhe po më duke që kam nevoj akoma me eksploru, me pa vetën, me u zhvillu në atë aspekt, edhe është diçka që po ndihem shumë mirë kur po e bëj. Për interpretimi krahas emrave të tjerë të mëdhenj të muzikës klasike përgjithsisht, besoj krahas kënaqësisë është edhe një lloj përgjithësie.
Derisa del në të njëjtat skena dhe prezentohesh në të njëjtat skena po ashtu. Është absolutisht kur je në, domethënë kur je me kolegë që janë të nivelit botëror, që ata janë konstant në skenë, që ata janë domethënë super aktiv. Dyfishi i punës duhet të jetë te unë, domethënë sepse unë vim nga një vend ku në Kosovë nuk ka për fat të keq teatr, edhe është shumë pak kanë mundësi njerëzit të kënaqen me muzikën operistike. Andaj unë duhet, sinqeresht duhet shumë a shumë punë, që t'jem në nivelin e njëjtë, ndoshta edhe nga një herë dhe më mirë, por që kjo është ajo që unë duhet të bëj edhe bëj me shumë kënaqësi. Në ndërkohë, kjo pauza që e kishim të detyrueshme për shkak të pandemisë dhe situatave se si shkuan, ky kthimi para publikut, performanca ndoshta jo virtuale, siç u detyruat t'i bënin më herët, kjo ndjesia e kthimit, qysh ishte? Mezi komprit, në fakt. Për mu, periuda pandemisë, mund të them që ka qenë domosdoshme. Imaginoje, po duhet me thonë, zakonisht ka pas situatër, këmë të s'ka mundësi, qysh gjithë kjo kolapse dhe nësjemi asë një vend, dhe më thonë. Por që unë e kam shvizu ndryshe. Kam fillu me mësu gjuhë të reja, kam fillu me ushtru teknikisht gjdo dit në zërin tim. Kam punuar online... Do të papauz, nëse krejt kam pushu besa jo, a? Jo, absolutisht jo, edhe kam bu me krejt nësin, sepse më duke që ka qenë periuda kur e kam pas të domosdoshme me u fokusu në diçka tjetër. Ma ndë i kom bo, kemi punu bashkë me Miss Baka, që a mua akun maestrën pianistin ton, një program që do të inqizohet shumë shpejt dhe do të bëjmë CD, me muzikë Strauss edhe Wagner, një cikëll, muzikë e mrekullushme që unë e kam pas andër që atë gjithë kohës të bëja, po s'ki shansë, për 2 vite kemi punu, po s'tem 2-3 herë në javë jemi taku, gjatë kohës e pandemisë e kemi shvëdzu në mënyrë, të më thonë, totalisht aktivë. Një program, po të them, shumë impenjativ. Mandej, kam punu role të reja, kam punuar me një dirigent online, kam punuar role në Faust, dhe më thonë, gjithë kjo ko, më ka shërby jashtë zakonisht shumë. Edhe pastaj, aktivizimi em ka arë natyrshëm, sepse u veqeshar në rreda. Nuk ishte diçka që më kishte mungu, pavarësisht për skena, po, është magji tjetër, është një farë knaqësie që staja paskush, edhe që duke që nuk po denë, diri sa ti e provanë, por që është ta që kam qenë aktive, ma ndej nuk e ndjeja peshen aqtë madhe të skenës dhe gjithë përgjëtsis që vjenë prej paracitis dhe këndimit. Kështu që u kyqa direkt, erdë natyrë shumë, veç më kishte bo mirë, në faktë. Pësa gjuhë të reja imësove gjatë kësaj kohë? Jo, jo, zimëzova krejtë. Edhe pse ndjen do shta nevojën që me komuniku në gjuhën e vendeve ku shkojnë? Pse pa tjetër kjo ndjesi për saj më këtanës të ndë? Kjo ndo shta mua, po më duhet, të më thëmë frengjishtja që unë filloha me mësu dhe po vazhdoj me mësu, është nevojë, sepse jam në doktoratur edhe kam përzgjedh Faust Guno, një operë që është në gjuhën franke. Edhe pikrisht për këta arsye, edhe për shumë të tjera, dhe rolet të tjera që do të prezentojmë në frengjishte, po më duket që është të domosdoshme me ditë kuptimin e fjallës, që të interpretohet sa më natyrshëm. Edhe është një gjuhë që gjithmonë e kam dashur, po s'kam pas kohë që t'i kushtohem, kështu që e kam shfrytzu rastin me një herë edhe kam punu gjatë gjithë kohës. Doktoratura dhe me sfidat e veta, po vjena, dhe me gjuhë të reja që ma vunë një shohajrim. Dështë aja shohajrim. Por, besa, unë besoj që këtë periudën e pandemijës e shfridzove pak edhe për me e qëndru me familje, që ndoshta nuk e ke luksin e kohës në ditët të zakonshme. Apo jo? Kjo është e vërtet. Luna ka qenë 2 vite, dhe më të në tash është 4, edhe 2 dherin 4 unë kam qenë totalisht me te, përveç një kohë të shkurt kur e di ashtë... Këto e kemi lunën, po s'kemi gudzu me ashtë faqë ftyrën pa na konfirmu një gjithë të tilë, me gjithat kjo është dashnia që Luna ja jem besës. Luna është fantastike. Luna është... Unë supozoj që është fansja jote numër një, krasë krejtë fansave në përpoqëjtje. Luna, absolutisht, ajo është gjithmona afirmeja, është gjithmona... Dëmë tonë, këto anë kohën kërkom vëmendjën maksimale, është një dashuri, është arsye kryesore për gjithë shka që unë bëjë. Po sa është e vështirë, ndoshta, sepse gjithmonë kjo përkushtime dhe dashnia në anës është shumë e madhe si sa e të tjerëve, dhe sa po është e vështirë këto shkputjet e herë pas heshme që pëndodhen nga nga gjithmonë për shkak për arsye profesionale. Ja, gjithmonë, po unë e kam bo një zgjidhje, edhe për fat kam ndim, për ndryshe nuk kisha me absolutisht dështa me funksionu ka që letë, kur është një ultim më gjatë se 4 ditë, e marrë me vete.
kur janë vetëm 3-4 ditë, atëherë edhe mundem me u shkëput, me shumë ndjenjën e fajit, të më dhe një javë ditë jam gjithë kohës të e fajsu vetën, por që po shpresoj që kur të rritet luna ka me umbur me gjithë këtë sakrificën e të dyjave që po e bëjmë. Unë besoj që pa diskutim që do të ndodhë, për qush është me shku një javë tutje në skena të ndryshme, në paraqitje të ndryshme dhe me pas lunën me vete, që edhe në ato momente ajo duke qenë veç 4 vjeqe kur kërkon angazhem. Absolutisht po, unë nuk është letë, as pak nuk është letë, sepse fokusi shëndrohet në 2-3 vende. Nda e më bëhen 2 pesa. Po, unë e kam para prakesh, dhe risa unë shkoj atje, unë i zgjedh gjysmën e problemeve, të e mësu rolin mirë, të qenë shumë e përgaditun, edhe mundohem me jetu jetën normal. Si kurse dhe njerëzit e tjerë që shkojnë në zyrë. Kur jam në punë, jam në punë. Kur jam me lunën, shëndrohem nanë, edhe kur jam me nentin, shëndrohem grua, dhe më thënë me se cilin, mundohem me lujtë rolin që realisht duhet ta ketë. Edhe vëmendjen që e meritojnë. Kështu që nuk është e lehtë as pak, po mendoj që duhet organizim për me imri krejt. Edhe mundohem me u shkëput. Dhe më thënë se kotë është mendja të puna, kotë është mendja të kur jam në punë të luna. Dhe më thënë është diçka që duhet me indoha edhe duhet realisht me jetu si dhe ata tjerë, si ju që vini në punë, si ajë që shko në zyrë, si cili. Me gjithatë të besoj që lunat ka ndryshu jetën, veç në aspektin pozitiv dhe kjo ka rëndësi. Me gjithatë edhe përkraja e familjes e lua një rëllë shumë të rëndësishëm, Vesa, ne e pam në një deklarat vjerën të ndë e cila u shpretet krenare me prezentimin që e patë e pikresht këtu në Kosovë. Ajo është prej njerëzve, normalisht përveç familjes, prindrit e miqë që janë mbështetja kryesore, nenti gjithashtu, por ajo është dikur që kujdeset shumë për lunën, jep shumë dashuri, është gjithmonë afër saj, ka shumë lecime për i saj, kësar që unë kam me udhëtu, kam prezentime e tjera tjera, dhe më thonë, e bënë zavendësimin ideal të timin, edhe mami, edhe vjera, kështu që unë s'mund të ankohen, për fat, kam shumë ndihmë. Për Kosova në aspektin e miqve, në aspektin e jetës që e ke bo për para, së pëtë mungon? Kryesisht i kam, me enkelejt të në shihe miqë do të ditë, për shembul i kam disa njerës që i takoj edhe në shihemi njerës të punës, kolegë të fakultetit e tjera, dhe më thonë janë aty, janë afer, e di që i kam përkrajet fortë dhe e di që ata janë me mua, dhe më thonë në shumë aspekte. Kështu që mungon kër nuk jam këtu, por kër t'jam këtu mundohem e ndohat dhe për në shtemi. Me shfridzu maksimalisht kohën. Sigurisht. Qëka pas kësaj paraqitje, pas dam festivalit? Do t'jem në Itali për 2 vite. Për 2 javë, ose më shumë. Për 2 javë, po. Ka mundësi që t'jetë pak më gjatë, po do t'jem atje për disa prezentimet të shkurta, audicione, punë, bashkë me disa coach, vocal coach atje, punoj. Përgatitje të roleve të reja, që do të debutoj në Faust Guno, rolin e Marguerite, një rol kryesor, jarë zakonisht sfidus, por shumë i bukur. Pastaj Tatjana Čajkovski në rusishte. Pastaj do tjetë një koncert me kuartetin që do tjetë në nëntor. CD-ja besoj do të regjistrohet dheri atëherë. Një recital që do tjetë me pianiste në Sofje. Edhe angazhimet tjera të vogla, do më thëmë paraqitje të shkurtra që besoj do të apërmbushin kritë kalendarin e vitit, do më thëmë vitit arë, sezonit të ardhshëm. Po, në teatër, duke qenë se para 2 vjetëve kishim rastin që të shenim edhe në Teatrin Kombëtar të Kosovës me rolin e RVE-s. Në fakt, në shfaqen RVE që kishe rolin kryesor në këtë shfaqe. Ajo ka qenë, në fakt, në teatër, absolutisht, nuk kam pretendimet të tila, pa më varësisht që ka qenë një rolin që... E dim që ka rjedhë në përshkak të bashkëpunimit që ju e kishit, por... Po, ajo ka rjedhë si pasoj e një bashkëpunimi, që në fakt e kemi njësur si musical, po u shëndrua në dramë përshkak të mungesës e mjetëve, peripecive që profesor Isha Drita ka hasë që asaj periude, kështu që u shëndrua në dramë, por që ndodhi rastësisht, pa e menduar edhe për të mos e lënë më lojtë gjithat projekte, gjithat fund të kolegve, u sakrifikova duke u shëndrua në një aktore që realisht normalisht edhe në opera je e tilë, por që këndonë.
Me gjithat, pritshmëria e publikut ke jashtë zakonshme, kështu që kjo ndështë ashtë dhe ndo një shtyt, her pas herë që me vazhdu me umarë me diqka të... Nuk e besoj, nuk është prej ambicjeve të mija, për fat njerë po mundohem e qenë aktive në këtë fushën time, e që do t'ishte mirë të mngelem aty. Knaci si qdo erë, Besa, me u taku dhe me realizu intervjis bashkë, po të rojë shumë suksese në vazhdim. Faleminderit shumë, ishte knaci për mua gjithmonë. Qefi madhë, Koha për Marketing, këthejemi shumë shpejtë.